Ljubco Palevski, i njohur si Palco nga Shkupi, është i lidhur me rrëmbimin dhe vrasjen e vajzës së re nga Shkupi, Vanja Gjorgjevska, 14 vjeç, raporton portali Macedonas Focus. Nga informacionet e mësuara, ai ndodhet jashtë Maqedonisë dhe se ka lënë Turqinë pak ditë më parë. Në këto çështje, nga burime jo zyrtare bëhet e ditur se Ljubco Palevski ka pasur kontakte me të dyshuar të tjerë të grupit, të cilët janë vënë në duke gjatë arrestimit. Palevski, i cili është edhe presidenti i lëvizjes Trenta, është një personazh i ekspozuar publikisht në vend, e veçanërisht në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut. Ajo që ende nuk ka një konfirmim zyrtar për momentin, është se qëllimi i rrëmbimit të Vanja Gjorgjevskës ishte zhvatja dhe si ishte i përfshirë dhe një antar i ngushtë i familjes që mori pjesë në këtë rrëmbim. Kujtojmë se Vanja u zhduk më 27 nëntor në Shkup teksa shkonte në shkollë, ndërsa prindet e saj Zorica dhe Aleksandër dyshonin se ajo ishte rrëmbyer. Ajo u pa për erë të fundit në bulevardin Partizanski Ode përballë Broz Cafe. Humbja sinjalit të fundit nga telefoni i saj ishte përballë sallës universale. Zhdukjen e ka denoncuar vet babai i viktimës në komiseratin qendror të policisë, ndërsa nëna e saj përmes rrjeteve sociale ka shprehur dyshimin se vajza është rrëmbyer.